Amor, meu parceiro, o negócio do dia. Amor, meu amigo, vamos, amor. Carro. Dhe të knaqi. A shazëtin peshe janë. Ja, të poftë mirë. Ja, ja, së përdo. Ja, heqë. Ja, ja, asë fun, asë fun, faleminderit. Ja, më së Olivia, vështë poftë mirë. Ke qenë një rritu. Ke punu shumë. Ke qenë i pa furnizu mirë. Haja dhe një tjetër. Si? Kur jam e rritur si ti? Ka të janisi. Si të ke qëllu. Falimderit, veç të bëftë mirë. Si më taj, kësë me edhe ti u rritur. Ha? Qa ka? Ku i keni marra, keni nuk ta? Po, i kemi pache. Ku a pashja? Dilier kontrolo si dilier. Dilier, dilier.